Loja e preferuar e shqiptarve. Dhe kinezve, së shumë. Në Wake Up. Çararam, bim, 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 bim. Kemi në telefon Bledarin dhe Paolon, të dy në Tiranë. Mirëmëngjesi, Çuna. Mirëmëngjesi. Po si jeni? Mirë, faleminderit. A të dy në një klasë me Bledarin më mirë? Unë jam Paolo. Po mirë, Paolo, faleminderit shumë. Paolo, kush ta ka vënë këtë emër? Prindrit. Prindrit, prindrit, shumë mirë. Bledar, po ty kush ta ka vënë emrin? Një komshie. Një komshie. Oh! Një komshie. Një komshie. Shoqja e babit. Okej, okay, shumë mirë. Bëj shaka, bëj shaka. Nuk e qenë shoqja mamë. Kemi humor ne këtu si stafë, mos na mërzisni. Bledari në Tiranë dhe Paolo gjithashtu në kryeqytet do të luajnë përballë njëri tjetrit. Keni mbaruar gimnazin që të dy, dukeni se jeni në mosh, po? Faktikisht e kam mbaruar shumë vite përpara. Shumë mirë. Sepse lidhet fjalia me gimnazin, prandaj ju pyes. Ndërkohë, filloj me Bledarin dhe pasaj Paolo. E nisi me Bledarin, fjalia për sot është kjo. Shokët i kujtuan Zenit, shtrak shtruk e gimnazit. Maturën? Maturën e gimnazit. Bërgjirë, shumë e mirë, bo, më pëlqen. Dikur më vëmendja keni bërë maturat e bukura, se ne pastaj çoj sikur kokolepsën shkonë me limuzinë maturë. Po është e pasaktë. Si është matura? S'ka gjë Bledar, shkrim te Paolo. Paolo. Gli amici li hanno ricordato al genio il no. Shit, të lutem. Kërkuan kohën e gimnazit. Kohën e gimnazit. Kohën. Bravo. Përgjigje shumë mirë. Kohëra të bukura, kohëra të lezetshme, por është e pasaktë, Paolo. Ishte fundi i viteve 90. Ndërkohë shkojmë tek raundi i dytë ku Enzi numëron se sa shkruan ka kjo fjalë. Ndërkohë ju ftoj edhe juve të gjithëve që në 069442873 të luani si gjiraqinat. Më lodh shumë kjo punë, sezoni i tretë do rreqe nuk numëroj dot. Kjo fjala ka 6 shkronja. 6 shkronja. Bledar. Shokët i kujtuan Zenit shtrak shtruk e gimnazit. Zeni ka qenë i tmerrshëm gjimnaz. Së di. Ivan i tmerrshëm? Nuk e një opcion me 6 shkronja? Jo, jo. Së në vjen. Po provo njërë se së në betë gjë. Së dërzash? Desha të thëja kujtimet, po është me 16. Kujtimet. Po jo mërë jo, kë ujë të i më e të të shkronjët. E bo. Dymë shumë, nuk është kjo, po s'ka gjërë, si ka që i provove. Se të ndimon edhe ty përgjetur përgjigjen e sakt ndoshta. Paolo, shokët i kujtuan Zenit, shtrak shtruk e gjimnazit. Qefin e gjimnazit. Qefin e gjimnazit. Po i vjen rrotu. Oh, Q-E-J-F-I-N Qefine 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 E I kërën në kokë me shkronjat, po... Qef keni bërë me siguri. Po, në tërris. Po, është dhe pasak pra. Më vjen keq. Okej, s'ka gjë, do të shkojmë tek raundi i fundit, ku ne japim dhe indim tjetër, që është shkronja e dytë, e cila është O. Quna është O. O si? O. O si... O sumi. O si Osumi, Bledar, shokët i kujtuan Zenit, shtrak shtruk e gjimnazit. Me 6 shkronja. Jo, prapë, me 6 shtet. Qëtua? Kohët? Kohët, jo, kohët. E tha dhe shoku tjetër që ta kohën. E tham një herë këtë. Po që ka patur në një që tjetër gjimnazi, më quna? Po mund këtë patur shumë të dashur, Azeni. E... Në posinës ka pat fare të dashur, a? E ma më zbëni këshu të gjithë dhe ju. Bëtëm i gjë, Paolo, apo Bledar, që këtë gjë shumë prej nesh e kanë pasur në gjimnazi. Je vetëm në gjimnazi, po edhe në lagjë ndo njëherë. Po, edhe... Ka qenë tipike. Po dhe tani, ore, nuk është spërdorit, e kupton? E kam një variant. Jepi njërë. Ader. Lojrat. Lojrat e gjimnazit. Kalat i branqa. Në den me 7, një edhe është e pasak. Paolo, e njëta fjali, shokët i kujtuan Zenit, shtrak shtruk e gjimnazit. Kujdes ka 6 shkronja dhe shkronja e dytë është O. Nuk duhet ta falsifikoj, ishte Paolo që foli për lojrat. A, ishte Paolo, okej, Bledar, se nuk kuptoni shumë. Mundësia jote. Shokët i kujtuan Zenit, shtrak shtruk e gjimnazit.
Bledar. Alo. Zgjoj. Moshën. Po jo, moshën e gjimnazit. Po nuk janë gjashtë. Ah, mërçuna. Keni edhe një mundësi të vetme para studier gongu. Nuk preket, është disa e urrejn. Pa. Disa ve u pëlqen. O disa ve kohërat. Jo. Ha? Kohërat. Kohërat. Kemi thënë 3 herë. Pastaj 3 herë kemi thënë. Jo. Ka dhe fjalë të tjera. Moshën. Moshën. E tham edhe këtë. O që në në rrëmë shumë keq. Jo, duke folë, jam duke folë me vete. Po, ma s'ka gjë, s'ka gjë. Po, gongu po bie këtë. Po, ju dëgjoj gjithë Shqipëria ndërsa flisim me vete. Hej, Paolo dhe Bledar, ju përqafojmë fort. Shumë faleminderit që morët pjesë. Faleminderit që ndiqni programin. Edhe për mua. Gjithë mirë, kalofshi bukur. Që folëm bashk. Ciao, ciao, gjithë mirë. Jeni shumë të mirë. Do të shkojmë tek Gjiraqinat. Po ndihmojmë pak tani për ata që janë ende në përpjekje. Në gjimnaz, po thosha, në fëmijëri zakonisht, edhe në lagje. Na i ngjisin këto. Na i ngjisin. Na i ngjisin. Zenin për shembull e thrisnin boli. Boli po. Ka mundën po. Kam pas fakti çik emra dhe çik bullizus për shembull qorro. Thonë çorro, ose thonë çorro, qorro, dumbo. Po. Po ose dumbo. Kur i kishe veshët e mëdha. Sipas atyre që do të thonë. Sa më shpëti morra dhe gjimnaz. Po, jam se morra të kena pas në kopësht, ndoshta në klasë parë, po jo në gjimnaz. Le të shohim se çfarë është fjala. Gjeraqina duhet a thot, vetëm atë fjallë dhe asë gjithë tjetër. Nofkën! Nofkën! Nofkën, bra, nofkën! Po, ke patur në një nofkë ti? Unë kam fyrë gjithë mua me këtë vëndë nga vija. Si? Nuk të të gjohë në vjesë. Si të thrisin nga vëndi nga i cili vitë. Po, në të ranë, nga që jam nga Delvina, më thoshin o Delvina. O Delvina, o Delvina, o Delvina. E, shumë mirë. O Delvina, po e me emrike. Andi. Po. Andi, Andi. Të shkon. Delvina. Tani si dohën. Andi apo Delvina? Delvina, Delvina. Delvina ke fituar 3 muajt abonimit në aplikacionin Digitalb dhe ti gëzosh, sepse ke gjithë programacionin e Digitalbit dhe shyti kudo që shkon në celular, në televizor, në tablet, edhe në Delvin po deshe. Po, absolutisht. Edhe në tutje. Kam me vete gjithmonë. Me vete gjithmonë ta mbash, është shumë mirë. Mbaje, mbaje. Kam Delvinën me vete. Ditë mbar. Delvina mirëbashkë, mirë dëgjofshim. O moj Saranda. O moj Delvina. E kushta pushi. Okej, s'kemi kohë. Ta mbaroj. Vetëm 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 vetëm